Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve miq. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në histori dashurie. Së pari ju falenderoj të gjithëve që na zgjidhni ne të sunave në darkë për të përcjellë sa më bukur orën tuaj të kësaj mbrëmje që për të gjithë ne është shumë e dashur dhe të gjithë ne duam ta kalojmë qetë, bukur, ashtu siç histori dashurie përpiqet të bëjë për ju miq. Dhe sinqerisht faleminderit nga zemra të gjithëve që na ndiqni dhe kaloni me ne orët e mbrëmjes së shtunës në darkë. Ju kujtohet miq, besoj që javën e kaluar në programin ton ka qenë dy çifte, gratë e të cilve ishin të dyja të huaja. Njëra vinte nga Rusia, tjetra nga Italia. Jetonin dhe e donin Shqipërinë, po aq sa donin edhe bashkëshortët e tyre. Ndërkohë sonte, është një vajzë shqiptare, e njohur dhe e dashur për të gjithë ju, artiste, me një zë që spikat direkt vetëm në radio, por edhe në ekran, edhe në këngët që ajo ka kënduar. E ka sjell nga larg, nga jashtë, bashkëshortin e saj për të jetuar në Shqipëri. E ka bërë ta dojë dhe ai Shqipërinë aq sa çdo gertën e tij të dashur. Kështu që do të ndjekim materialin dhe do t'ju njohë me miqt pas pak, por dua që t'ju bëj prezent miq, edhe një herë të përerëshmi në studio son. Është orkestra e histori dashurie e cila na shoqëron gjithmonë. Muzikantët tanë talentuar që shoqërojnë për herë mbrëmjet dhe ritmet e dashurisë. Sigurisht, miqtë e panelit, është profesoresa e gjuhës, zonja Jolanda Lila. Mirëmbrëma, mirë se erdhe sërish në programin tonë. Mirë se u gjetëm. Për herë, Alban Tartari, poetë dhe gazetari i njohur, që tashmë është bërë, jo vetëm poeti i të gjithëve ne, por veçanërisht më pëlqen i çifteve që marrin pjesë në histori dashurie. Mirë se erdhe, Alban. Dhe si për herë shoqëron live rrëfimet e çifteve tona, i talentuari Alin Erjaku. Atëre miq, ndjeki materialin dhe shumë shpejt çifti i parë do të jetë prezant në studio për sonte. Ndjeki materialin. Trokitje, Gerta Heta e Matko Gjermata. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë se erdhët në histori dashurie. Mirë mbrëma. Mirë se erdhët, urdhroni. Është kënaqësi prezenca juaj në studion ton. Jo vetëm prej Gertës që publiku shqiptar e njeh së shumti, por tashmë ka filluar t'ju njohë dhe ju. Matko më kupton shumë mirë Shqipë. Ka filluar. Sepse edhe ai tashmë është bërë pjesë e jona, është dhëndër në Shqipëri dhe jep kontributet e tij profesionale në vendin tonë. Dhe për të gjithë këtë
Meritat janë të Gertës. Atua. Fillojmë rrëfejmë historinë tuaj të dashurisë. Ta fillojmë. Ne vemi takuar rastësisht, nuk është në një histori që të lë me gojë hapur, në një nga këto romantike të mëdha, jemi takuar në një klub të Tiranës. Jemi prezantuar nga një mik i përbashkët. Matko kishte dalë për qejf edhe unë për qejf. Konsumuam bisedat nat, por nuk ndruam as numra. Dhe mbas disa muajsh, how many months after? Not maybe. Disa 3 muaj ndoshta. Mbas 3 muajsh, rastësisht në një restorant të Tiranës ku un po drekoja me miken time, na hyn njëri që ma bën me dorë mua dhe më qesh. Unë që nuk kujtohem fare se ku e kisha parë. Edhe e salutova, thash, bëhet jetë në njëri që mjef diku, po e salutoj dhe unë këthim, të bërë e mirë, pas taj matë ku më këthim përgjigje në anglisht, mu, how are you doing, thë mua, a, thash, unë që i ka i huaj tani, kur më folin anglisht, e bëra lidhjen se ku e kisha njërë. O, pas taj folja me përzemërsi se më kujtua, edhe... Do me thënë, nga takimi parë nuk është se kështë ngellur në një gjurëm të kjo? Jo, absolutisht, nuk keme pasur në një pak të madhë në jetën e njëri tjetëri. Do me thënë, nuk ka që ndashurim e shikim parë. Pastaj, matë ko erdi të këta ulina, në takoj mua dhe shoqen tima, edhe unë, për fatë të kishë, unë asë emri nuk jam baja mënë. Edhe i thash, të lutën thash, do më kujtosh e emri. Edhe më tha mua, matë ko, pastaj këta ulën andejnë eve këtej, nasollin nga një pije, Mirupafshim, po, i thash, kemi një parti të radios, ku unë punoj, je i ftuar. Edhe parti ishte ato të shtun, erdi tek parti, u takuam tek parti, pas ta imi takuar dhe një tjetër parti ku unë eftova, më pas më fton për një dark, shkojmë në Durrës, sam një dark shumë romantike, ajo ka qenë pjesa parë, vera parë që pasur edhe momente romantike. Nëse po i zbulon vetë. Ishte një dark e këndshme, ku neve kuptuam që kishim disa përbashkëta, disa intereset përbashkëta. Dhe klikuam, më pëlqen ta përdor këtë fjalë. Deri diku klikuam, mbas darkës vajtëm edhe në një klub, kërcyem atje, na pëlqeu, vendosëm të frekuentoheshim më tej, më gjërë. Më pas takimi dytë ka qenë një vajtje në Durrës ndoshta, një herë me teleferik ndaj. E kështu, jam përpjekur unë të organizoj gjëra ndryshe, për të mos qenë thjesht takime në për kafene. Bukur. Dhe ka nisur kështu, nuk ka nisur ta thash, jo me në një shkëndit madhe dashurie me shikim të parë. Besë diri këtu në ka kuptuar, Matko qëfar kemi thënë, sëpse e shoj një busqeshje... Po Matko e di kronologjin, kështu që... E di qëfar kemi thënë edhe në që se s'ka kuptuar në i gjëgjat rrugës, mirë, bukur. Atere unë po i drejtohem dhe nëse mund të më thot diçka shqip, okej, ndryshe nuk ka problem të flasë si të ndjehet më mirë. Nuk ka problem fare. Ne tash më mësua me të huaj që na flasin shqip këtu dhe tash ti më duket pak si shumë që t'ju kërkojt gjithve të flasin shqip. It is shame for me that I'm not speaking Albanian. I'm 3 years here. Më vjen zor thot që s'flas shqip, se kam 3 vjet që jetoj këtu. I'm speaking with her home on English. Po me Gertën flas gjithkohës në anglisht dhe nuk e ndimon fakti që. That's terrible that I'm not speak Albanian good, but for me it's more easier to express myself on English than on ship. E kanë qipo të letë në anglisht, po jo se nuk fletë shqipe. Fletë shqipen me gjuhët e të kohë të fonjes. Gjithë se si e kemi kohën për shqipen, e rëndësishme është në të moment dashuria. Dhe në dashuri njerëzit kuptohen në qëpar do lloj gjuhë që të flasin. Të pëlqeu Gerta mbas disa takimeve që pate me të dhe qëfar të lamë mbres, nështë ta portreti saj, nështë ta zëri shumë karakteristik, nështë ta ekspresioni që para qëtë si ti. She expressed me with personality, she have one strong personality, but what I was living here 1 year, I didn't see... Karakteri fort, dhe kisha një vit që jetoja këtu në Shqipëri. I didn't see some strong character like her... Dhe nuk kisha takuar një karakter aqë fort, sa të Gerta, me opinionet forta. And you know, I was never thinking that I will finish in Albania. Okay, I was playing football here, but I was never thinking I will finish here. Okay, luaja futbol të po, që do martohesha me një shqiptare. Yes, I never think like this. But you know, sometimes you cannot choose, it's happened. What Gerta said before, we clicked each other.
But she's one very strong personality and kjo i ka pëlqyer. I like her personality. Personaliteti, karakteri. E kanë vajzat shqiptare së shumti këtë këtë natyrë. But there she is not my first what I met her girl. Mm-hmm. I ka takuar vajzat e tjera shqiptare këtu gjatë. I never before her I don't come in situation that I have something with some Albanian girl, but with her, you know, from first day we start one good communication, one fun communication. And kemi nisur që ditën e parë një formë të mirë komunikimi. Dhe kjo. And we very enjoyed to ishte kënaqësi from first day. Me nejt bashk. We are happy. Ishim të lumtur që ditën e parë. Si ndodhi më pas? Pasi takimet tuaja nuk ishin ato të kafeneve, siç ty nuk të pëlqeu, por i dhe takimeve me Matkun edhe atë bukurinë e natyrës shqiptare. Domethënë nuk e le që ti mungonte deti as këtu. Absolutisht, takimet deti të bukur të Kroacisë. Po, po, kam çuar në Lals, në Durrës. Nuk kemi shkuar në Vlorë, për fat të keq, akoma. Bash. I think this summer. Këtë verë kemi plan që të shohim. To go in Dormi. Jugun, ti tregoj Matkos jugun e Shqipërisë. Se Matko është kushtëzuar edhe nga puna që bën, që ka në sezonet më të mira të pushimeve, Matko duhet të filloj të krikoj klubin tjetër. Etj. Çështje profesionale këto. Po jam përpjekur ti tregoj anë bukura të Shqipërisë, restorante ku hahet kuzhinë tradicionale, ku hahet mirë, kuzhinë etj. Po nuk di çfarë të them tjetër. Momente të bukura ka pasur pra, si ka vazhduar më tej. Ka vazhduar me faktin e bashkëtesës. Kemi vazhduar me bashkëtesën. Pasi shprehet dashurinë, po. Ta shprehu Matko i pari? E prite? Më duket se po. Ishte për ditëlindjen time, ne ishim në Korç. Kisha një koncert, kishim dhe ditëlindjen, kështu. Edhe aty aty mbaj mend që më tha për herë të parë të dua. Edhe vendosëm bashkëtonim. Bashkëtesa funksionoi mrekullisht mirë. Sikundër është shumë e vështirë që dy njerëz të ndryshëm ishte gjithçka shumë e lehtë, shumë gjithçka pavarësisht kulturave të vendeve që mbarte gjithë ato që Matko toleronte diçka tjetër, unë nuk e toleroja. Matko më plotësonte. Është si një dy ngranazhe që puqen. Boshllëqet e mia i plotësonte Matko dhe Ana Sjelltas. Kështu është. Matko më plotëson. Jetuat bashk për kohë? Nuk jetuam bashk shumë gjatë, sepse pastaj patëm fatin të bëheshim prindër. Dhe jetuam. Vazhdojmë të jetojmë bashk, po në bashkëtesë të pa zyrtarizuar. Nuk kemi jetuar gjatë, nuk kemi jetuar nga maj. Disa muaj? Një 7 muaj ndoshta. Mm-hmm. Pas ne vendosëm bënim një martesë të kushtëzuar edhe nga shtatzania e vajzës tonë. Mm-hmm. Bëm një dasëm në dhjetor, pra kemi filluar të bashketojmë në maj, edhe në dhjetor u martuam. Nuk ka qënë shumë bashketese gjatë, por mjaftushëm për të kuptuar që ne ishim mirë me njëri tjetërin, gjërat na vinin kollaj. Nuk grindeshim. Neve grindjet e pare i kemi pasur, kur lindi Luna, jo po mbaje e ti këshu, po pse qanë me ty nuk qanë me mua, ne nuk kemi grindu në njerë. Kështë që? Pse është leht dhe bukur jeta me Gertën? Me një shqiptare që ti e zgjodhe, me gjithë mundësit shumë të mëdha, edhe që ti e profesioni, por edhe që ti e vendi jot, sepse shumë vajza të bukura kanë në Kroaci. Të mira shumë edhe ato. Si e zgjodhe Gertën? Po, ka fut në mendje. Si e zgjodhe? Si vendose për Gertën dhe pse e ka qëllumë me Gertën? Sa edhe kur vazhdojmë flasim ti jetër kohë një qeshurit. When we start to going outside together, we didn't think too much kur filluam të dilim bashk, nuk e menduam shumë gjatë. I was living. Se çfarë do ndodhte? I was living in one apartment. Unë bjetoja në një apartament. Apartament me qera. I go back in Croatia. Shkova në Kroaci. And I find new club here in Albania. Dhe u ktheva për gjitha një klub tjetër këtu. And then we start to live together. Në atë moment neve vendosëm. She asked me, "Do you want to come live with me because stay with me and we will see what happened." Po, Matko ishte në kërkim të një klubi. Dhe unë i thash, po mirë, hajde jetojmë bashkë.
E shikojmë. Nëse gjen klub mirë, nëse gjen klub, mirëpafshim. That is after after. Ma ku gjeti klub? Festuan ditëlindjen time. 4 months. We start to live together and you know when you have spending all day time with somebody and it's good. Kur shpenzon gjithë ditën me një person dhe është këndshëm. And when you do together all together stuff and when you are satisfied when you have your peace dhe jeni të kënaqur in that relationship dhe jeni në paqe në këtë marrëdhënie then I said that's it you know I don't need to search anymore s'kam nevojë për të kërkuar më tej something better than this por diçka më të mirë se kjo till now this is the best what I found in my life and I think until, it will deri tani kjo është më e mira që kam gjetur në jetën time. And I think it will stay like this. Dhe mendoj që do të vazhdoj kështu. Të duhet të përkthesh fjalë që thuam për ty. Bukur. Sinqerisht, unë nuk jam tip që më emocionon ose që ndihem turprohem, po sot ndihem e turpruar, nuk e di pse s'e flitet. Ja, pas kemi arritur qëllimit me këtu sonte, ta turprojmë pak Gerta Hetën. Turprohem. Jo, ndoshta kam dashur ta mbajsh jetën time personale çik. Nuk e di, kam qenë më diskrete, po. Edhe sidomos kur flitet për mua. Do të shpesh me që jemi tek pjesa e showbizit, sepse edhe futbollistët janë goxha pjesë e aktive e interesit të publikut. E sidomos të shtypit roz. Do të shpesh që artistet, qofshin këto këngëtare, modele, bëhen pjesë e jetës të tyre. Pra, shkojnë shumë mirë futbolistët me artistet. Ë, Matko, ke diçka këtu? Kishe menduar njëherë që bashkëtetë do ishte artiste, se që ishte shqiptare, se kishe menduar normalisht, po... You know what is it? It is the way of life, how Ndo I live... Ndoshta stilet e jetës janë... And how this kind of people are living. Ndoshta stilet e jetës i bashkojnë të lloj këto dy kategori njerëzish. Artists are little bit too big because I never meet some painter outside but she meant artists like media like people of we are living similar life we are going in similar clubs we are going in similar stili jetës është i njëjti ne shkojmë në të njëjtat vende frekuentimi të njëjtave vende ndoshta shoqëria and when you are standing in that place obviously you will find some person similar to you. Dhe në fakt nuk mund të ndodhte ndryshe, vetëm një burr i kompletuar të ishte në krah të Gertës. Nuk mund të duronte ajo një njeri që të lozë në fush. Gerta could not accept the person that is not smarter. Boj gola apo të mbroj portën nga golat, por do një burr që të komunikojë, të flasë, kështu siç Matko po dëshmon sot. Bukur. Bëjmë pjesë të bisedës tonë edhe miqtë e panelit. Me siguri deri në këtë pikë ku kemi rrëfyer ka komente. Në fakt, po e nison, është interesante ta dëgjosh historinë e Gertës dhe të Matkos drejt për së drejti nga ta, sepse në fakt historia juaj është ekspozuar në shtypin Roz, por që her pas here i përngjan edhe një thasha themnaje, sidomos për shkak të natyrës së këtij lloji shtypi dhe në fakt kur merr drejt për së drejti emocionet tuaja, është vërtet e magjishme dhe në fund të fundit arrin edhe një konkluzion që duket qartë azi që ju keni fatin të përjetoni një dashuri me këmbë në tokë, e cila bazohet tek një element shumë i rëndësishëm siç është komunikimi. Dhe nëse një çift ka komunikimin midis njëri tjetrit, pra gjithçka sigurisht që do të funksionojë. Sepse sido që tjetë të vi jeta, problemet e ndryshme, të gjithë e dim që jeta nuk është gjithë një fush me lule, por ka edhe gjemba, ka edhe momente të cilat në fakt nuk janë të lehta për t'u kapërcyer. Por marrëdhënia në çift dhe mënyrë të veçantë komunikimi midis partnerëve ka përcen gjithçka dhe e bën këtë dashuri solide dhe pse jo të përjetshme. Vërtet. Unë uroj që vërtet ti edhe ti edhe në fund të jetës tuaj. Faleminderit. Tartare. Mirëserdhët. Mirëse u gjetëm. Në fakt Mira e nisi që në hyrje të emisioni, dhe tha që javën që kaloi kishim dy nuset huaja. Ose më mirë themi dy nuse që vinin nga jashtë Shqipëri se huaj duket pak e rëndë. Është bukur që sonde kemi një dhëndër që na vjen, nga jashtë. Në vitin 2003 kam pas shansin të jem një festival
mes detarë të këngës, unë isha antar jurie, nuk di të këndoj. Dhe një këngëtar shumë i njohur dhe shumë i dashur nga Kroacia quhet Goran Karan. Pata rastin ta dëgjoj nga afër dhe është një ndër mendoj emrat më të suksesshëm të muzikës së vendit tuaj. Dhe i thash që të dëgjojnë dhe në Shqipëri, të duan dhe në Shqipëri dhe si a bëni se shkjueni se jeni popull shumë i dashur dhe që dashuroni me zjarr. Dhe më thot, i dashur albanci, i dashur albani, i dashur shqiptar, pa ma kroatë merri ju detin, merri ju dashurinë dhe ata vdesin. Ka më kroatë. Believe me, before 2 years she didn't know nothing about football. Më besoni, thë Gerta para 2 vjetësh nuk dinte shumë për futboll, jo për rregullat e futbollit. Por tani but she now have interest, you know. Po tani ka fitur ca interes për këtë. Yes. Po të paktën e ndjek ndeshjen. Po sigurisht, po sigurisht. Se nuk di ta nuk i di gjitha pozicionet e rrugës. Po. Ky e bëri gabim? Ëh, vërtet kështu. Forma ime të ndjekurit. Po okay, paktën i bësh shumë Markus. Detyrat tuaja janë që ai do vijoj të mësoj shqipen, ndërsa ti rregullat e futbollit. Do të futbollin, pa. Ose futbollin. Do të shkonte. Mirë, që ti ta bëjmë Matkon të ndjetë akoma dhe më mirë sonte. Megjithëse unë shoh që vetëm duke rrëfyer për dashurinë tuaj, aty i shkëlqejnë syt. Do t'i bëjmë një surprizë. Ti bëjmë Matkos një surprizë. Ti sjellim pak atë aromën e Kroacisë. Të ati vëndi aq të bukur që është i dashur edhe për ne shqiptarët. Surpriza më e madhe që mund t'i bëjmë Matkës është t'i këndoj vetëm refrenin e një këngë. Të një këngë kroate? Kroate. Nuk i kam suar do pjesë dhe tjere dhe fjallë. Është një këngë ti e preferuar apo? Është një ndër tonat, këngë tonat. Tuajat, bukur. Ka nisur si preference imja, jo Matko e pëlqente dhe unë i thashu, unë pëlqente mua këj grupi. Edhe fillova mësova vetëm refrenin dhe kam ngelur ke refrenin, nuk kam mësuar asgjë tjetër. Nuk më shfaq interes, ndoshta s'kam interes tani për në stadin ku jam që jam e impenjuar me vajzën, nuk po e mësoj dot kroatishtën. Kur jam atje, qoftë edhe 2 javë, mësoj shumë herë më shumë se sa kur jam këtu. Me Matko nuk flasim fare kroatisht. Jam gati t'i bëj një surprizë të vogël. Bukur, duhet të kesh një mikrofon aty afër vetes. Ta bëj këtu. Ku të duash ti, si të ndjehesh ti më mirë? Budi moja voda, ja sam sada vatra, izgorjeću. Proli se po meni, budi zvesta želim, ja živjeću. I kažem, budi moja voda, ja sam sada vatra, izgorjeću. Proli se po meni, budi zvesta želim, ja živjeću. E bukur. E bukur dhe ai u kënaq, me siguri e ka haruar atë emrin e grupit që këndon këtë këngë, por këtë këngë tashmë nuk e haron emrin e grupit. Gerta Heta. E ka haruar. Bukur. Dhe jemi në pak momente publicitet miq për të vazhduar, për të rrëfyer këtë histori të bukur, të thjeshtë, të dy të rinjve ku vajza, zonja e çiftit është Gerta Heta. Publicitet. Jemi kthyer miqtë në pjesën e dytë të programit me Matkon dhe Gertën. Me siguri keni filluar të shihni një dashuri të bukur, siç ajo po na rrëfehet dhe siç ajo duket qartë jo vetëm këtu në sytë e miq që i kam shumë afër, por edhe për ju miq. Falenderojmë ata që mbështesin programin ton, Eagle Mobile, sponsorin ton general. Faleminderit nga zemra. Faleminderit Alp Telekom. Faleminderit Cardio Pyri. Mbrojtësi më i mirë i zemrës sua, mos e haroni. Dhe e lam tek momenti kur u martuat, dasmën e inicioi pak shtatzania, por asnjë gjë nuk ishte nën trysnin dhe nën varësinë e shtatzanisë, por jo, ishte një gjë gjithçka në vendin e vet. Në vendin e vet. Ne do bënim një dasmë gjithsesi. Dasma u bë në variantin më minimal të mundshëm sepse nuk donim të bënim një dasmë me pompozitet, donim të ftonim njerëzit që vërtet i ndjejmë të ftojmë, të bëjmë një fest, të celebrojmë, u celebruam në fillim në bashki, në mini bashki, më pas bëm edhe festën,
që ishte jashtëzakonisht shumë bukur, por ishte pa pjesën e delegacionit kroat. Nuk kishim shumë të ftuar nga Kroacia, sepse për te prindërve që erdhën një afër parë, qëlluan ato shirat që përmbysën gjithë veriun e Shqipërisë. Dhe komplet kufiri ishte i bllokuar, nuk hyje i dot. Edhe tre miqë të matkës, tre miqë të timët mirë, ishin të vetmi që këmgullën dhe i ranë këte nga hani hotit, dhe janë vonuar shumë, kanë udhëtuar natën, i kanë marrë edhe karotret, sepse do më thë makina atyre ishte do mbyteshen nga uji, dhe kanë arritur të vitin, do më thënë erdhin vetëm prindrit e matkës dhe tre shokët e ditë mirë, dhe askush tjetër, kështu që ne për atë motiv do bëjmë edhe një dasëm tjetër në Kroaci. Kjo është lajmë që ende në për gazeta nuk ka dalë. Nuk e kemi publikuar as gjikundi këtë lajmë, ne do bëjmë dhe dasëm tjetër tani në qershor në Kroaci. You see how happy she is. She have two weddings with the same guy. Sa lumë për është të ka dy martesa me të një t'in burë. Nuk është rast i parë, jo? Ka ndodhur, ndodhë shpesh. Po, po, it happens. Në Shqipëri, sidomos. Bëm një ceremoni që doli shumë këndshëm. Unë vesha dhe me kostum popullor, se doja t'i gëzoja gjyshrit e mi. Me kostumin e Tiranës, normalisht? Po, po, me kostumin e Tiranës. Dhe më pas, duke pritur lindjen e vajzës, fryrja, 20 kg mbi peshë, mbyllje në shtëpi, e tjerë, e tjerë, më pas, doli në dritë. Drita jo në syve, luna e vogën. Dhe kështu jeta ka ndryshuar, tani impenjimi është shumë i madhë, nuk kam fare kohë për vetën. Kemi vetëm detyrën, turnin për të mbajt lunën, mbajtjen punë, si për mua dhe për matkën është e një tja gjë, shumë punë. Faleminderit Zotë në ndimojnë prindrit, shqyrë që i kemi, prindrit e mi, sa ta janë këtu. Dhe kjo është jeta. Tani jemi në stadin e rritjes së vajzës, që është shumë impenjative, po është gjëja më e bukur një jetë. Sigurisht. Unë nuk mendoj se do kishte bekim më të madh një jetën time se sa ardhja e lunës një jetë. Absolutisht. Edhe kur themi luna, në këtë moment kemi të dyja të njëjtën ndjeshmëri për këtë emër, sepse edhe njëra nga vajzat e mia quhet Luna. Ja ke vënë ti emrin vajzës? Jo, unë i prezantova matkës 5 emra. I paraqita listën me 5 emrat mi të preferuar dhe matkës zgjodhi Lunën. Po domethënë ka qenë në listën time. Qëlloj që e pëlqeu fjalën Luna, emrin Luna dhe kështu vendosëm, qëndruam tek Luna. Dhe Luna kujt i ngjan? Sa e Luna ime i ngjan babait, po. Po dhe kjo imja në fillim kur lindi, thonin ua, Brune si Gerta. Po çuditërisht tani ka marrë aq shumë është bërë krahët e vogël. Është zbardhur nga lëkura, është zbardhur nga flokët, i duhet të bëhen flokët si bjond. Syt nuk i ka as si mami, as si babi, do kisha dashur të kishte si babi syt kaltër, po i bëhen një mix, po i bëhen si jeshik. Mund të them që ka marrë nga unë vetëm buzët. Është bërë komplet si matko. Si matko. Vajza e babit, e? Përveç pjesës shumë të bukur dhe të përgjegjësisë për të qenë prindër të mirë dhe të dobishëm për vajzën. Çfarë tjetër e mbush dhe e përbën ditën tuaj? Për shembull, në shtëpi një grua, flas në përgjithësi, po gratë shqiptare, sidomos duhet gatuajnë, i bën këto punë Gerta në shtëpi? Unë kam mjaft ndihmë. Kam matkën që më mbulon gatimin. Matko gatuan? Po, po, matko e mbulon gatimin. Dhe ti e thua matko mbulon gatimin, kështu, matko më gatuan, matko mbulon gatimin. Kështu, di herti dharit. Matko gatuan, unë la jenë, lavatri që alan robat, e kurosin e bën mami, shu që nuk është se bëj shumë punë. I like everything what is not connected with cleaning, you know, I will do everything in house, but just don't... Do bëj gjithë shka në shpi, vetëm mos mje pastrim. Yes, everything I will do. Do më thërë riparime, gatimin i bën mirë, gjithë shka. Si gatuan? Pazaret, i bën, do më thënë i bën të tjera, vetëm pastrimi nuk e ka qepë. Larje e nësh, apo larje qimentës, apo... E po tash i ti bën të edhe këto, zdo mbeti për futbolin. Do isha unë pastaj, mërë. Do isha unë pastaj. Po, jo. Falemderit Zot kam ndim, kështu që më ngelet që të merrem me vajzën.
të merremi që të dy me vajzën. Kur jam unë në punë e nxjerr Matko ose i mat Lunën. Se shqyre kemi zhde lishenin afër. Dhe ama sjeltas, kthehem unë, marr unë turnin, merrem unë me Lunën. Kështu. Mendojnë që fëmijën duhet të arrisin prindrit? Të paktën deri 3 vjeç unë kisha qef që të isha shumë prezente në jetën e Lunës. Do kisha qef pastaj ta çoja në kopësht. Mos nuk dua ti. Nuk ja lë dot dritën e syve të mi dikujt të panjohur. Kështu mendoj unë. E di që nuk është ndoshta një mendim një vajze moderne dhe në karrierë, të cilat tani kanë babysitter, po unë do preferoja që nëse do kisha nevojë për ndihmë, të kisha ndihmën e prindërve. Do ishte edhe më mirë ti kisha edhe vjerën dhe vjerin, po si kam, kështu që do ka urdisëm me këto që kam. Sigur që i kam. Mirë. Në fakt, kur sa filluam të flisnim për Lunën, për Lunën tënde, syt të mbushën me lot në momentin që fillove të flasësh. Dhe kjo në fakt ndodh shpesh me nëna, kjo vetëm kur janë të reja, po kur janë shumë të ndjeshme dhe të prekshme ndaj frutit të tyre të dashurisë. Jam dhe... shumë e ndjeshme, unë kam qenë gjithmonë e ndjeshme, por tani jam bërë super e ndjeshme. Unë tani që ai kur shikoj fëmijët lypsar në rrugë. Ato në natë që dalin, dhe mbo, si e merë në qafa të fëmi... Ta një që bërë me fëmi vetë e ndjenë... Jam bërë shumë, sinqerisht, më ka ndohë të këshu drastikisht kënë ndryshim. Se kam pasur, nuk kam qënë kaj sensitive. Në bas lindjes e Lunës, unë tani, me sa duke të projektoj tek vetja, atë më mësine, më këti. Jam bërë shumë e ndjeshme. Dhe me qënë se Luna edhe në qofë se në shikon nga ekrani, thjesht mund të shohë dy fytyrat shumë të dashura të jetës së saj, por edhe në qofë se është në gjumë, gjithsesi, ajo do të shohë dikur. Do shohë ritransmetimin pa tjetër. Ajo do e shohë se zbën këtë histori të treguar dikur dhe do shohë syt me lot të mamit të saj dhe do shohë një të qeshur këshu vesh më vesh të babajt të saj që pas ka filluar të ngjaj së fundi. E do shikoj edhe këtë material fotosh miq që ne tashme e bëjmë për të emocionuar prindrit e Lunës, për t'ju shuar ju kureshtjen për të parë që me të vërtet Luna ka filluar t'i ngjaj Matkos apo ka ruajtur atë kripën e gerë të sende. Shofim. Do ndjekim materialin dhe do komentojmë më pas. Se Çuni do t'i ngjaj Gertës. Po kështu thon, se Çuni do t'i ngjaj mamit. Ama të ngjaj ku të doj vetëm shëndetin të ketë. Tani nuk më sigurisht. Dhe ne ja urojmë me gjithë shpirt. Gert, Matko sot është duke jetuar me ty në vendin tënd. Për shkak të profesionit nesër mund të luaj diku në një klub tjetër. Do të ishe gati ta ndiqje të shkoje me të kudo që a i të kishte punën, sepse dihet që futbolistët janë tërkohën gati me valigje, me një jetë... Është e vërtet. Ja kam bërë pyetjen vetes disa herë. Të them të drejtën, me qef nuk do e kisha të lija gjithë shka kam ndërtuar këtu,
për të ndjekur profesionin e matkës që është është i tillë. Të themi të vërtetën, nuk është i përhershëm se futbollistët dalin në pension shumë shpejt. Dhe po të mendoja të ardhmen time në një në perspektivë, do më interesonte të rija këtu e lidhur me karrierën time që kam ndërtuar se është mund edhe ta ndërtosh edhe pastaj ti vësh kelmin. Po patjetër që doja vlente t'ia vija dhe shkelmin për nëse do isha në një zgjedhje që të jetë të ishim bashk diku jashtë apo të mos ishim fare, patjetër që unë do zgjidhja të ndiqja matkën të ishim bashk diku jashtë dhe kjo martesë të mbjetonte. Patjetër. Po nëse nuk do jem në kushte për të vendos, pra të jem përballë një zgjedhje të vështirë, do preferoja të rija këtu dhe ta ndiqja matkën me periudha një mujore, ndoshta të shkoja ta vizitoja unë matkën atje ku është ai, sigurisht. Unë dhe vajza dhe të vazhdoja të mbaja këtë që kam ndërtuar këtu sepse nuk është e vështirë, nuk është e lehtë të ndërtosh një karrierë. Sigurisht. Dhe unë kam punuar shumë fort për këtë dhe do mvinte shumë keq ta hidhja poshtë për një sezon futbolistik të matkës. It will not be. I'm thinking more. Ja, dhe matkë që e ka kuptuar të gjithë. 2 years or 3 years. Nuk ka për të më vënë as matkë para një zgjedhje të tillë, sepse edhe 2 dhe ose 3 herë maksimumi mund të luaj, sepse edhe trupi nuk i përgjigjet më. Sigurisht. Në momentin që do mbaroj loja me futbollin, do më thënë do vi një moment, një mosh, por në fakt do jesh përsëri i ri, sepse do të vazhdoje të jetoje me Gertën në Shqipëri. Po, we don't know. Të shkon për shtat në jetesën tënde Shqipëria. Domethënë, pasi futbollit mos ju shqetësonte më në këtë pjesën e lëvizjeve, mos ishte më një problem për të lëvizur. Do të jetonit në Shqipëri mbas pensionit të futboll? Po, I think yes now. Tani për të shqipon, përgjigja është po. But and after I don't know. We will live here because she have good status here. But if we have chance to go in US or in Croatia or. Pra matkë po thotë që për hir të statusit të punës së mirë të Gertës do jetoja këtu. Por nëse do më jepesh mundësia për të rikthyer me një punë të mirë. I'm not Kroaci, apo ku diun ndoshta në Ameri. Do të shkoni të gjithë bashkë atje ku të ishte më mirë për ju. Because till now I'm here now. Today I'm here. Tomorrow maybe I'm somewhere outside, but now we are living in Tirana. That's our. Në momentin po jetojmë në Shqipëri, kjo është rezidenca jonë. I'm going outside. I was before 5 months I play in Vietnam. Para 5 muajve unë isha në Vietnam. I come back in Tirana. I didn't go in Croatia. U riktheva në Shqipëri dhe nuk riktheva në Kroaci. Këtë pjesën e ka shpinë këtu. Në bugur. Këtë pjesë në Vietnamit e dim shumë mirë, sepse kemi kërkuar që Gerta të vi në program, nërko që ti ishe në Vietnam dhe tha, oh, nuk kam matë kënë këtu është. Gjithësi, ne ja dollëm. Gerta erdi në emision dhe matë kënë tashmë luan me Dinamo në Shqipëri. Bugur. I këtëm dhe njerë miqve të panelit. I dashmë matë kënë, përveç detit që e kishe detin, të kemi dhënë dhe një det tjetër, se kishe vetëm Adriatikun, ke Adriatikun dhe Jonin tani, të kemi dhënë dytë. Përveç deteve, gjete apo të dhamë në shqiptarët edhe dashurin. Të kemi dhënë edhe një copë hënë. A, sa bukur. Një copë hënë, e në nënvlefësojnë hënën, gjithmonë në bivlefësojnë djelin. Por hëna është ajo që në ndryqon neve dhe në skutat më të herta. Dhe për këtë arsye, them që vazhdo të qëndrosh në Shqipëri, se dhe djeli do të vi, dhe djali do të vi më pas. Dhe duhet të jesh... E kemi thënë, e kemi stërthënë, e bijem në përsëritje nga njëherë, por në dreq letë vej, letë bijem dhe në përsëritje, të jesh i lumtur që e ke vajzë, fëmijën e parë, sepse ne kemi përjetuar se çfarë mrekulli është. Është mrekulli, sepse ajo ende është e vogël, po kur të vitet hap derën, kujto se çfarë të kanë thënë në histori dashurie. Remember this. Ndërsa për mikeshën tonë, ajo sot është këtu, nesër ti je i sigurt që do të vi me ty. Edhe po shkove te Dinamo Zagrebit, edhe po shkove te Kroatia, tek kombëtarja kroate,
apo kudo që ti do vazhdosh, sepse vërtet futbollistët dalin në pension të rinj nga fusha, por aktiviteti i tyre vazhdon në anën tjetër të vijës. Dhe pse jo një ditë do drejtosh dhe flamurtarin, skuadrën time të zemrës. Në Kroatisë drejtoj, megjithëse deri atëherë do e ketë mësuar shqipen. Jo, më bëri shumë përshtypje. Edhe unë e kam menduar kur i vu me emrin gocës Luna, mendova patjetër hënën. Hëna është ajo që ndriçon rrugën e kalimtarëve natën. Ndriçon natën e errët dhe ishte si një metaforë për jetën e nxirr ose jetën e errësirë dhe hëna që ta ndriçon. Prandaj edhe mua pëlqeu shumë të rroqe dhe metafora e Dhe Albani ta gjeti pikën e dobët. E gjeti, ta mamë të duhe. Bukur. Për para se, sepse me siguri publiku sot të më do këndoj Gerta sonte, apo vetëm atë refrenin e një këngë kroate dhe ata presin ato hitet e tyre, pasi këngët e tua së shumë ti kanë qenë hite, kanë qenë ato që kanë shoqëruar kërcimet e shqiptarëve për diskoteka, kështu që nuk mund të mungojë dhe ajo. Do më përcaktoni Mira se çfarë këngë të këndoj? Në fakt atë ka përcaktuar publiku, tamam, para se të vim te kënga, dua të pyes edhe një herë Matko nëse a mund të ta thot atë, të ta shpreh dashurinë në shqip. Atë I love you që t'ka thënë në momentin e parë. Po, në anglisht. Can you say it in Albanian? I love you and in front of everybody. Say it again? Fort. Te duam. Jo te duam, të duam. Te duam. Te duam. Tu edhe njërë mirë, Matko. I don't have problem to say in front of... Tu edhe njërë fort që jo t'a kuptoj. Te duam. Te duam. Bukur. Atëre Gerta, jenë momentin që të këndosh këngën My Love. My Love. Është me që jemi në emisionin e dashurisë, të këndojmë për dashurinë, me gjithë se kjo ka rritë me diskotekash, po. Është këngë për dashurinë. Gjithë se si shkon. Dhe për herë të pare këndon këtë këngë për dashurinë tënde. Po. Sepse gjithmonë e ke kënduar për dashurinë tona. Je kujdesur që të kënaqemi ne, por sonë të përveç nesh, sigurisht edhe Matko. Pa tjetër. E ndjekim Gerta vetëm mishë. Më në formë se kur, më e bukur se kur dhe me një interpretim të jashtë akonshëm. Po këto gjëra i bën dashuria, oke? Nuk i thot mira për... Mendoja, ndoshta dashuria, po unë vura re një gjë. Po e mendoja tek sa këndoja, thash më përpara e merja sallën me vrap. Tashi, është me mbosh gjithë shka. Jo! Po para isha hy! Jo, përsa ko e kishe të dedikuar këngën sonte, nuk mund të merje... Nuk mund të rije larg, pa. Nuk mund të rije larg matë kështë dhe nuk mund të merje skenën në barë dy. Me gjithë se energjin e pate për të marrë, jo këtë skenë, po ku e di unë edhe sa kilometra të tjerë. Bukur. Unë ndjeve mirë sonte? Shumë mirë. Ta thash, në fillim, nuk me emocionon shumë kamera, po kësa radhe nuk e di që farë më emocionoj. A më vind të turpë që po fliteshe për mua, nuk e di. U emocionova. Kjo është rëndësishme. Është efekti dashurisë, i asnjë gjë e tjetër. Emocionova, nxura dhe lotë. Edhe kjo s'ka ndodhur asnjëherë. Edhe të shkoni shumë. E dashur, përpara se të bëjmë mbylljen e kësaj pjese dhe të këtij rrëfimi të bukur që ishte thjesht një rrëfim, por që ne këtu të gjithë së bashku me gjithë publikun urojmë që ky rrëfim të jetë nesër pas nesër akoma dhe më i gjatë, sepse jetës tuaj do t'i shtohen ditë të bukura, të lumtura, ashtu si këto që po jetoni sot dhe që për mua është vetëm fillimi. Akoma dhe më bukur do jetën të ardhmen, me siguri. Publiku me siguri do të di, një këngë të re, je duke e bërë? Po, realisht jam duke punuar për një këngë të re, dua të rikthehem. Kënga re do jetë në anglisht, ndoshta do e bëj dhe në shqip, po jam duke menduar. Jam në stadin e regjistrimit të këngës, do përpiqem të synoj pak tregun e huaj, të shohim, dua të flas me këmbë tokë. Ata producentët ndjehen shumë optimist, njëri është në Kaliforni, tjetri në Itali. Janë producent shqiptar, por që po synojnë dhe ata tregun e huaj të muzikës house. I pëlqen vokali im, më kanë dërguar projektin, jam duke i hedhur zërin. Të shohim se si do dali. Me qef e kam që ta bëj dhe në shqip dhe ndoshta ti bëj një videoklip.
Për momentin, këtu jam. Bukur. E rëndësishme është që projektet janë të afërta, janë ato që publiku mbar pret, pra Gerta shumë shpejt. Unë nuk jam njerëz që do ketë një këngë të re. Ç'rëndsi ka kjo? Dua që ato që të dalin të jenë kualitative, të jenë të sakta, të kenë kualitet, po. Të mbeten në mendjen e do të nxjerr të jetë hit. Ja kam me qeft mat që mos dal shumë, jo shumë e përlum, po pak e sa. Bukur. Dhe më lejo një buqet me lule për ty. Do ma jap. Wow. Do ta japu. Faleminderit Brenda. Mira. Dhe kaca zambak ngjyrë lila që kombinohen më së miri. Perfeksion e bardhë dhe lila. Shumë shumë faleminderit. Dashur. Jeni shumë të mirë. Një kënaqësi e jashtëzakonshme. Faleminderit. Të uroj me gjithë zemër një jetë të bukur, të lumtur dhe ku thjeshtësia, siç ti e kërkon, të jetë prezente në të, por mbasaj të jetë ajo madhështia e dashurisë dhe lumturisë në jetën tuaj. Ta uroj me gjithë shpirt. Faleminderit Matko. Mirupafshim. Miqtë mi, dëgjuat sonte një tjetër histori të një personazhi shumë të dashur për gjithë ju që është Gerta Heta, por edhe të një personazhi tjetër që është ndoshta shumë i dashur për ju, sidomos për tifozët e Dinamos, që është Matko, kështu që jam shumë e sigurt që një shije shumë të mirë ka lënë kjo dashuri për ju sonte. Pa publicitet do të kthehemi me një tjetër histori me të tjera emocione dashurie. Faleminderit.